Kosova dhe Serbia janë ende larë pajtimit për sekuencimin e zbatimit të marveshjes baza aneksit të ti. Nga qeveria e Kosovës thonë se ka ndërzuar komentet për propozimin e ndërmjecit të dialogut Miroslav Lajqak për zbatimin e marveshjes, por theksojnë se pala serbe nuk është konstruktive për të jetë surtutje në zbatimin e ujdisë dha kurduar. Në partinë në pushtet, theksojnë se Marvesha duhet të zbatohet në tërsi dhe zduhet të kejt diferencim për zbatimin e nenit shtatë, ku flitet për vetëmenagjem. Në anën tjetër nga Bashkimi Evropian nuk kanë treguar për Kosova Press se pas franimi të komenteve të palive, si do të bët sekuencimi dhe metodologia për zbatimin e Marveshes. Nga zyra zë vënds, e zëvendës Krye Ministrit, njëherësh Krye Negociatorit për Dialog, Besnik Bislimi, theksojnë se qeveria ka dërzuar komentet e veta për dokumentet e propozuara për zbatimin e marveshës dhe se tani janë në pritje sa i përket takimit të radhës për diskutimin e tyre. Zbatim të marveshjes në tërsi kërkon edhe deputeti i Lëvizjes Vedvendosja, Gon Batusha, i cili thot për Kosova Press, se bashkimi evropian nuk duhet të insistoj që neni shta të zbatohet i pare, por duhet në mënyrë të planifikuar dhe sekuencuar të zbatohet e tërë marveshja. Tanë i bët, do të bët edhe planifikimi apo detajzimi se si do të qkojnë me hapa tutje. Naturisht që interesë është që kjo marveshje të zbatohet në pëllotni, por së e përket hapave unë mendoj që nuk është duhet du të jetë mirë planifikuar dhe nuk mund të jetë një kusht në gjitha kushtet tjerë ose një hapë në gjitha hapat e tjerë, duhet të ketë një kronologi edhe duhet të ketë një logik të hapave që do të bëhen arsyët janë të ndryshme dhe politike dhe qërat të tjera për shamull besimi në proces, e cili Serbia i ka shkel 8 pika të marveshjes dhe në anën tjetër kërkon që një pik që asaj intereson më shumë ti të zbatohet e para, Kjo nuk është logika dur zbatimit të marveshjes dhe mund të acenoj edhe zbatu shmërin tutje të, të kësoj marveshje. Dërka që deputetja e Rezarta Krasnici, bëndhiri e Kryeministrit Kurti, që të shkon të raportoj në kuvent për zbatimin e marveshjes bazë me Sërbin. Mas pari si rritë demokratike e Kosovës, këme prishtë të këtë një marveshje profesionitarë, më thanë shtetet me një nga tjetërën, një një marveshje që ka në shkru kërë kurde, dhe kemi prishtë një të formohet një asociacionë me të gjithërat e qëkatës kushtetuse, në vitin 2015. Mirë për për shumë që kërë ministri i kurte i gjitha parimet, me të cilat karë në pushtet. Unë po bëndoj si në tërsi edhe pse ka disa një shumë problematike, mirë po ata duhet me ba kriminisri, duhet marë në kovend me të regu, se shka do me zbatu dhe shka jo. Kosova dhe Serbia kanë arritur marveshën bazë me 27 shkort në Bruxelles dhe janë pajtuar për aneksin e zbatimit të saj me 18 mars në ohër. Me gjitha të palet endës kanë gjetur pajtu e shmëri për planin e zbatimit të marveshës.